për të mësuar më shumë mbi masat e reja që pritet të ndërmerren në Maqedoninë e Veriut dhe situatën atje, do të lidhemi tani me korrespondentin ton Benjamin Arifi. Benjamin, mirëmëngjes. Ka pasur reagime rreth kërkesës së bërë nga presidenti Penderovski? Mirëmëngjes Esmeralda, atëherë së pari të them se mbrëm vonë qeveria ka pranuar rekomandimin e presidentit Penderovski për të shpallur gjendje krize në gjithë territorin e shtetit dhe është shpallur gjendje e krizës për 30 ditë. Për çdo vazhdim eventual të gjendjes së krizës duhet të konsultohet në fakt të votojë edhe Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut, mirëpo në 30 ditët e para mjafton një vendim i qeverisë. Gjendja e krizës do të nënkuptoj, siç e that, pra angazhimin shumë të madh të ushtrisë në përballimin e sfidave me koronavirusin, mirëpo edhe nacionalizimin e përkohshëm ose marrjen e menaxhim të përkohshëm të spitaleve private nga ana e shtetit. Kjo bëhet për shkakun se, si që tha edhe publikisht kryeministri Zaev, disa prej spitaleve private po ngarkojnë qytetarët me shumë amaramend se deri me 12.000 euro për mjekimin e koronavirusit me përmes transplantimit të gjakut, që si pas kryeministri Zaev është shumë e madhe dhe nuk duhet lejuar përfitimi në kurrisë të qytetarëve në këtë pandemi globale. Akoma nuk ka një vendim për marrjen e menaxhim të ndonjë prej spitaleve, do të shihet se si do të rrjedhë kjo, sepse jemi vetëm disa orë në gjendje krize në tër territorin e shtetit, mirë po kjo është një nga arsyet zyrtare të thëna publikisht sepse u shpallë kjo gjendje krize, sepse është e vetëmja mënyrë që i jep mundësi shtetit për një ndërhyrje të tillë edhe në spitalet private. Ka masa të tjera që parashet kjo gjendje e krizës që do të aplikohen, pra do të thënë ushtria do të zbresë në rrugë dhe kanë ndalim, qarkullimi, kufizime të tjera Benjamin apo vetëm për spitalet private? Deri tani nuk shoqërohet me masat të tjera, edhe pse i jep mundësi ushtrisë që të dalë në rrugë të bëjë karantinimin e vendeve të posaçme, komunave të posaçme, pra të ndaloj hyrje daljen në to. Mirë po, jo do mos dëshmërisht do të bëhet kjo vetëm me shpallin e gjendës e krizës. Qenda për menaxhim e kriza, ta një tutje do të shqyrtoj situatën në bazë ditore dhe do të kërkoj nga ushtia intervenim aty ku duhet. Deri tani nuk paralajmërohet një qasje më drastike, pra kufizimi i lëvizjes e kështu me radhë, por varësisht edhe nga zhvillimi i kësaj vale të dytë të koronavirusit, mund të kemi edhe masa të tilla. Mirë Benjamin, faleminderit për këtë informacion.